kryesuarësisht në studio për të vijuar dhe me dy të ftuara tona që janë Olgerta Demelli, juriste pranë shoqatës së ngruajat. Falenderoj që jeni në studio. Dhe Ina Blaceri, psikologe sërish pranë jetës së shoqatës. Faleminderit. Dhe si fillim faleminderit që jeni në emisionin e mëngjesit sot në televizionin Sot 7, që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Atëre, dje qyteti i Pogradecit ishte portokalli. Pra ka nisur fushata 16 ditë aktivizëm. Çfarë është kjo fushatë? Po, si kundur ju e thatë, shoqata ngruaja ka çelur dje fushatën 16 ditë kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave. Kjo është një fushatë globale, ku të gjithë shtetet, institucionet, organizmat aktivizohen për të bërë aktivitete në kuadër të kësaj dite dhe të këture 16 ditëve. Ajo starton në datë 25 nëntor, që është dita ndërkombëtare kundër dhunës ndaj grave dhe përfundon në datën 10 dhjetor, që është dita ndërkombëtare për drejtat e njeriut. Cila është tematika e fushatës për këtë vit? Tematika e fushatës për këtë vit është ndalim dhunën ndaj grave tani. Edhe për këtë vit, ngjyra portokalli do të jetë ajo që do të mbizotërojë të gjitha aktivitetet që do të organizojmë ne si shoqata ngruaja, apo të gjitha shoqatat mbarkombëtare. Ftoj të gjithë individët të vendosin një fjongë, ose kur kemi vendosur dhe në portokalli, të vendosin një shall, të bëjnë ambientet e tyre të punës apo të banesave të tyre portokalli për të sensibilizuar apo për të ndërgjegjësuar komunitetin me qëllim për të dhënë stop dhunës ndaj grave dhe vajzave. Tërë, besoj se përgatitjet kanë mbaruar dhe ju keni një sër aktivitetesh, besoj, lidhur me këtë fushatë. Cilat janë disa nga aktivitetet? Po, pa tjetër, si kundër e thash, ne vetëm kemi startuar ditën e djeshme aktivitetet në qëndër të qytetit, ku kanë qënë pjesëmarës disa nga institucionet kryesore të mekanizmit të referimit, një ndërto është bashkia kryesore, zyra vendore arsimore, ku nxënësit e shkollave të qytetit dhe të njësive administrative janë bërë pjesë e këti aktiviteti. Normalisht kemi startuar ditën e djeshme, por që kemi një kalendar për të 16 ditët e aktivizmit, i cili do pasohet me aktivitetet të ndryshme. Do përqëndrohemi jo vetëm në qytet, por dhe në njësitë administrative, si që thash, komuniteti do jetë një pjesë e rëndësishme për të dhënë dhe ai mesazhet e veta në kuadër të kësaj tematike dhe të këtij slogani, dhe i ftojmë të gjithë pa përjashtim të jenë pjesë e këtyre aktiviteteve dhe të japin mesazhet e tyre në kuadër të kësaj fushate. Disa, mund të rendisim, mund të ndajmë disa nga aktivitetet më kryesore të këti aktiviteti? Po, pa tjetër, mirën sishmi ka qënë aji djeshmi datës 25, i cili ka marrë dhe një vizibilitet gogja të madhe në median online. Pa dyshim që do jemi në aktivitetet me të rinë në përshkolla, sepse janë ata pjesa mirën sishme, apo që duhet të japin mesajet dhe tjenë brezi që duhet të japë mesazhe portokallit të fuqishme. Në njësitë administrative, jo vetëm institucionet dhe punojësit që janë në prangë këture institucionet do organizojnë takime me në qëllim dhënien e informacionit mbi tematikën e dhunës, se si duhet të sillen jo vetëm punojësit e këture institucioneve në këtë në X organ që përfaqësojnë, por dhe si duhet jetë reagimi vetë komunitetit dhe si duhet ta denoncojnë dhunën. Çfarë përfitojnë ata ose si i mbron ligji, pra të ketë një lloj sensibilizimi për denoncimin, por dhe informimi se çfarë ata përfitojnë dhe si duhet të gjenden përballë një fenomeni të tillë. Mund të themi se femrat në qytetin e Pogradecit apo në rrethin e Pogradecit janë disi të sensibilizuar me... Do thoja që shoqata ngruaja ka bërë një punë goxha të mirë në lidhur me fushatën e sensibilizimit. Pa dyshim që këto 16 ditë janë një fushatë dhe sensibilizim për të gjithë, pa përjashtim në mbar botën, shtetet apo organizmat, shoqëria civile punon për të dhënë mesazhe të forta, por që do thoja për ne që punojmë çdo ditë me rastet e dhunës në familje, janë çdo ditë fushata portokalli, mesazhe kundër dhunës dhe pa dyshim një punë goxha e rëndësishme e kësaj shoqate. Pa tjetër, duke parë se dhe shpesh shohim në media apo në shtypin e shkruar që dhuna bëhet një kryefjalë, dhuna në familje dhe mos dhuna me bazë gjinore, po kthehet në kryefjalën e ditës. Dhe kjo fushatë besoj përderisa po është çdo vit, i bie që dhe kjo ka rëndësinë e saj. Po, pa tjetër, ne si kundër çdo vit, për më se 20 vite tani më, shoqata ngruaja ofron shërbimin e këshillimit dhe
5 vite që ofron shërbimin psikologjik dhe juridik falas. Një pjesë të rëndësishme zënë dhe aktivitete ndërgjegjësuese, jo vetëm në qytet, por dhe në njësitë administrative, si kundër më në përmenda, dhe duke u përhapur edhe në bashkit në qarkun e Korçës, bashkin Maliq, kemi një bashkëpunim, Prenjas dhe Pustec, ku planifikojmë dhe aty aktivitete në kuadër të kësaj fushate. Çfarë ofron, çfarë shërbime ofron Shoqata Ungruaja? Përmendi pak edhe Olgerta, që prej vitit 2003 Shoqata Ungruaja ka avuar këshillime për gra dhe vajza viktima të dhunës në familje. Por tani më për gati 5 vjet, përveç këshillimit ofrohet edhe mbështetje emocionale, psikologjike, por edhe ligjore falas për gra dhe vajza viktima të dhunës në familje. Për gjatë këtyre viteve është vënë re një rritje numrit të rasteve që kanë kërkuar mbështetje pranë shoqatës, pra është vënë re një rritje numrit nga viti në vit. Kjo vjen si pasojë e ndërgjegjësimit e sensibilizimit e fushatës 16 ditë aktivizëm dhe e mbështetjes që ato gjen pranë saj organizate. Për këtë vit mund të them që rastet e reja kanë qenë mbi gati 100, ndërkohë që rastet që mund të kenë telefonuar apo që mund të kenë marrë seanca kanë qenë mbi 500 seanca juridike dhe psikologjike nga Shoqata Ungruaja. Një rol të rëndësishëm për mbështetjen apo si të thuash për t'ju ardhur në ndihmë rasteve ka edhe mekanizmi i referimit. Pra, mbështetja dhe të gjitha institucionet dhe lidhja që ne kemi me të gjitha institucionet që rastet të gjejnë një zgjidhje dhe të dalë nga ky cikli dhunës. Pra, Shoqata Ungruaja janë njësër institucionet që duhet t'i vinë në ndihmë gruas me qëllim që ajo të gjejnë një zgjidhje për problemin që ajo ka. Sa raportojnë rastet e dhunës në qytetin tonë, në rrethin e Pogradecit, jo vetëm në qytet? Sa i përket rasteve, mund të themi që nga viti në vit numri është rritur. Pra, vëmë re një rritje të numrit, por sërisht mbetet ndoshta dhe një shifër që mund të ketë dhe shumë të tjerë mbrapa kësaj shifre, por mentalitetin, ndonjëherë edhe varfëria, pa mundësia që nuk gjenë për të rikthyer tek familja origjinës që nuk i mbështetin sërisht për arsye ekonomike, për arsye të mentalitetit, kjo është një tjetër problematik në vendin tonë. Pra mund të themi se ka akoma femra që nuk e raportojnë dhunën në institucionin apo në shoqatën tuaj, vetëm sepse kanë frikën e paragjykimit apo se mund të shtohet edhe dhuna më shumë. Frikë e paragjykimit nuk kanë ku të mbështeten, domethënë familja e tyre origjinës i orientojnë që tani familja jote është ajo, duhet të përshtatesh me atë që ti ke dhe nuk e hedhin napin, nuk gjen guximin dhe këto fushata janë shumë të rëndësishme që gratë të hedhin napin për të denoncuar dhunën e tyre dhe për të dalë nga ky cikël i dhunës. Sepse dhuna është një cikël, nuk është se ndodh vetëm një herë dhe pastaj stopon aty. Dhuna ndodh gjatë gjithë kohës, mund të jetë një periudhë qetësie, por sërish e sërish për vite me radhë derisa gratë binden që është me të vërtet një cikël që nuk përfundon derisa të jenë ato vetë që të marrin hapin për të dalë nga ky cikël. Patjetër. Dhe bashkëpunimi, patjetër kjo punë nuk bëhet vetëm, është një punë shumë e madhe, nuk mund ta kryeni të vetëm apo jo. Si është bashkëpunimi me institucionet e tjera? Padyshim, kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë në nivelin lokal, por edhe atë që ndron me tematika ose kauza të cilat ne kemi ngritur dhe kemi propozuar edhe ndryshime ligjore apo ndryshime të cilat kanë erdhur për mirë në situatën e tematikës për cilën ne po flasim. Bashkia ka qenë aktori kryesor ose ai i cili mban dhe rolin më të rëndësishëm në mekanizmin e referimit dhe ka qenë tepër bashkëpunues, jo vetëm këtë vit, por çdo vit të punës të Shoqatës Ungruaja. Unë të përmend këtu disa nga arritjet ose frytet e kësaj pune dhe këtij bashkëpunimi me këtë institucion. Kemi kartën e barazisë gjinore e cila është e firmosur dhe tashmë pjesë e dokumentave që institucionet tona zbatojnë në nivel lokal. Kemi një plan të barazisë gjinore dhe plan veprimi për këtë dokument. Gjithashtu, së fundmi kemi hartuar dhe planin e reintegrimit për gra dhe vajzat viktima të dhunës në familje, e cila prej të miratimin në mbledhjen e këshillit që dëmbahet në dhjetor. Pra janë njësër arritesh dhe bashkëpunim shumë i mirë. Pa dashur të arroj çdo institucion tjetër, ku zyra arsimore, siç e thash, ka një rëndësitet për të veçan, me nëzënsit dhe gjithë stafin e cili ka mbështetur fushatën që ka startuar dje, po dhe çdo aktivitet të tonë për të dhenë mesajin dhe ku më mirë se të rinjë mund t'japin mesaje të forta.
Gjithashtu dhe çdo institucion tjetër të mekanizmit të referimit, pa dashur të haroj askënd, një falënderim i veçantë shkon për të gjithë, patjetër. Para se ju të vinit në studio, në fakt dhe kolegët po më pyesnin pse gjithmonë bëhen emision ose pse fushat është më vetëm për femrat. A ka meshkuj të dënuar? Patjetër që ka dhe meshkuj të dënuar, por numri meshkujve të dënuar është një numër shumë herë më i vogël krahasuar me numrin e grave që janë viktima dhunës në familje, dhe në media po të vemre, apo dhe në gazetat e shkruara, dëgjojmë raste më shumë femra, po ndonjëherë dhe këto kohët e fundit dhe shumë raste që kanë qenë fëmijë, por pura kanë qenë raste shumë të rralla. Pra ka dhe meshkuj të dënuar, po janë shumë raste të rralla. Është një akidi që është i barabartë për gjithë dhe ata do të denoncojnë dhunën, askush nuk duhet ta toleroj atë, por të kemi gjithë një të ardhme të ndritur, të bëjmë botën portokalli, kjo është domethënë dhe mesazhi i kësaj fshate. Të gjithë edhe nga ty një mesazh? Po, patjetër, unë doja të ftoja të gjithë institucionet, individët që përfaqësojnë ato në pozicionet që mbajnë, komunitetin e gjerë të rinjt patjetër, pra çdo pjesëtar i globit të bëhet pjesë jo vetëm këtyre 16 ditëve fushat, por çdo ditë të vitit për të dhënë mesazhe kundër dhunës dhe sensibilizuar sa më shumë komunitet i lidhur me këtë fenomen. Falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit dhe që ndatëm me ta që përna ndjekin të gjitha detajet e 16 ditë aktivizëm. Sërish do të jemi në kontakt për çdo gjë të re që do ndodhë.